Shëbat thanë se inkurajon respektimin e procesit gjyqësor dhe të sundimit të ligjit, pasi Kosova ngriti akt akuz lidhur me sulmin 24 shtatorit në bajnës të Zveçanit. Sa i përket akt akuzës të Kosovës, ne inkurajojmë për respektimin e procesit gjyqësor dhe të sundimit të ligjit dhe përdurim. Teksa ky rast i ndërlikuar procedohet në gjykata, Shëbaja vazhdon të mbështesë fuqishëm sundimin e ligjit, drejtsinë e barabartë dhe qeverisjen e mirë në Kosovë, ta një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit. Ngadalë thanë se presin që Serbia të kërkojë përgjegjësi të plotë për personat e përfshirë në sulmin 24 të vitit të kaluar. Më 24 shtator të vitit të kaluar, një grup i serbëve të armatosur sulmuan policinë e Kosovës në veri të Kosovës, duke vrarë shtetin Afrim Bunjaku. Gjatë përleshjeve që u pasuan u vranë 3 sulmues serb. Gjatë kësaj jave, Prokuroria Speciale e Kosovës ngriti akt akuzë ndaj 45 personave për këtë sulm. Kosova e konsideron këtë sulm si terrorist, ndërsa lideri shtetëror akuzon shtetin e Serbisë për organizim të sulmit. Përgjegjësinë për sulmin e ka marrë Milan Radojičić, ish nën kryetari i listës serbe, ai në akt akuzë thotë si kreu i grupit terrorist. Ngritja e akt akuzës për sulmin e armatosur në bajnës është mirëpritur dhe nga Bashkimi Evropian, i cili ndërmjetson dialogun për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Nga BE-ja thanë se përgjegjësit duhet të përballen me pasoja pasi gjyqësori i Kosovës të shpallë akt dendimin ndaj tyre. Teksa zëdhënës i bllokut Petersano tha se Brukseli vazhdimisht i ka kërkuar Serbisë që të përfshihet në këtë sulm të dalin para drejtësisë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi me 3 shtator se autoritetet serbe po hetojnë sulmin në Banjsk. Ai tha se ky sulm për Serbinë nuk është terrorist.